ka dhe një lajm tjetër i cili në fakt sot na vjen nga Ministria Kushi, dje pas mbledhjes së qeverisë përpara zbardhjes së vendimeve, me ke patur një diskutim të gjatë, veçanërisht për patgat e pedagogëve. Thot dhe arritëm të mundësojmë që rritja që fillimisht e kishim planifikuar për vitin e ardhshëm të realizohet këtë vit dhe efektet të fillojnë më njëherë që në datën 1 prill. Pra më 1 prill 2023 kufiri minimal i pagave të pedagogëve është rritur me 20% dhe një pjesë të 30%. Folur pikërisht për këtë, por edhe për çështje të cilat janë problematike dhe që neherë pasherë kemi cekur, kemi prekur në arsimin tonë, un jam ekspert në ndriçim Mehmeti. Përshëndetje zoti Mehmeti. Përshëndetje, dhe gëzuar Bajramin ju, kolegëve tuaj dhe gjithë shqiptarëve. Faleminderit për urimin dhe që gjithë të kohën që në këtë ditë feste të flasim edhe për çështjet e cilat realisht janë me interes. Atë që unë thashë dhe pak më parë dhe që na ka treguar sot ministria diskutimeve, rritja e pagës, si është? Po dhe tani jemi në kuadrin e deklaratave. Unë nuk ditë këtë në një gjithë të zbardhur e të qartë. E pare, dyta, më duket jo, nuk po them etike, po nuk mbaj mend, nuk di ndonjë kryeministër në botën e qytetëruar që të shkojë dhe të thotë ti e ke rrugën kaq mund ta bëj kaq. Ti e ke kaq mund ta bëj kaq. Pse ti? Kjo do të thotë vetëm babagjyshi i vitit të ri merr njerëzit edhe fëmijët dhe i thotë çalo do të ikë këtë mirë po të po ta blej unë. Po ta sjellun. Vetëm mbyll syt natën edhe të nesër ngdihesh i pasur. Këtë nuk e di. E para e dyta, nëse ka një shtresë që duhet të kërkojë falje me përurjen më të madhe deri në top, do të thosh që janë mësuesit. Pse u kujtuan tash ti? Këta kanë 10 vjet që u kanë hequr 100 mijë lekë në fund vitit. Për ta kuptuar më saktë 100 mijë lekë në vjetër, shpërblimi. Vetëm mësuesit nuk marrin asnjë shpërblim. E dyta nuk po bëjnë ndonjë gjë të madhe. Sikur ta kishin rritur rrogën çdo vit 7%, po s'po them 10%, sa do ishte 100% ose 70%. E treta ku është që ta shofim, si ngrihet, në bazë të kujt, se ka një hierarki dhe në arsim. Mësuesi për shkak që është më i vjetër, mësuesi që ka kontribuar më shumë, mësuesi që ka certifikata më shumë. Pyetja ime është, sa merr një mësues, sa do marrë një mësues për shkak që është doktor shkencash dhe punon në arsimin e mesëm? Sa do marrë? Se ka disa kualifikime më tepër ai, se të tjerët. Sa do marrë një lektor në asistent lektor, që të filloj, që edhe ai të ndihet një njeri i cili me kalimin e kohës, në bazë të meritave të veta, do të marrë një pagë më të lartë, pra të t'i futet edukimi shkencor. Kërkuesi shkencor, sa do marrin? Se këtu flitet për pedagog, kështu po kërkuesi të rinj shkencor, sa do marrin? Se u duhet 500 mijë lekë për një konferencë atyre. Kërkojmë ne që të promovohemi, a i dini ju sa janë? 1200 euro, 1000 euro, artikuj. Kush ka fuqi që t'i mbajnë në shqiptare? Kush i paguan? Pra nuk është se kjo ka rritur në një gjithë madhe dhe mësuzve dhe pedagogve, sa do që t'u jarisi, mund të pesh 300.000 qënë e pasu nuk bëhet, sepse mësuzve dhe pedagogve duan edhe mjetë e pune, duan të blendemi dhe didaktike, që t'i kenë për nëzësit, jo për vetën e vetë, duan të rrisin performancën e tyre nëpërmjet kualifikimeve si të rrisin. Mësuesit tani vetëm sa blenë ca kredite dhe ikin në shtëpi. Nuk kanë zhvillim profesional fare. Dhe nuk është kjo që e ngre. E ngre rrogën ti dhe pastaj çfarë? Rrit cilësinë e arsimit. Kush e garanton këtë? Kush e thotë? Ti mund të kesh një mësues që s'meriton të jetë fare. Ashtu siç kemi me qindra mira, që unë jam i sigurt që këta që them unë të fundit janë më shumica, të cilat kanë vojtë dhe vazhdojnë të vojnë. Dhe janë mësus me klasa kolektive. Dhe së fundi, sepse ne s'kemi mundur të flasim, shikoni që duhet, do përre trankimi shkollave. Si do përre trankimi shkollave? Ma shpregoni pa, infrastruktura, thë, do t'i vëmë bara së gjithë. Si i vëmë bara së gjithë, ku t'i s'ke të rritin infrastrukturë. Do me thënë, ti nesër, përshka në performansja, mund t'ja ullë shrogë në ati mësusit, la. Dhe ai mësuesi i ri atje me 5 nxënës, ka klasa kolektive. Çfarë mund të bëjë ai? A mund të ma thoni? Kuptoj pra. Nuk bëhet kështu tani, hapim qeset e patatinave dhe shtëna bie. Ti të bjer aeroplan, mua më bie top dhe ti të bie makinë. Pse kështu bëhet? Na i thot më qartësisht, cili është studimi? Dhe pse tani? Pse tani? Se dhe tani thoshë, s'ka nevojë mësuesit, mirë janë. E mbani mend ju mësuesin e anglishtes, ish ministër ekonomie? Që thoshe, mirë janë mësuesit. Ju kemi rritur pagën sepse me uljen e
e fashës taksimit të rrogës minimale, mësuesit kanë përfituar 7% dritje page. Ju kujtohet? Ekonomisti i famshëm Ahmetaj që thoshte, këto janë harruar tani, sigurisht. Janë harruar, shqiptarët i harrojnë. Por mos harrojmë se jemi në një ditë feste. Ne. Në këtë ditë feste, përveç të tjerave, duhet të jemi dyfish të sinqertë me njëri tjetrin. Edhe me veten, po dhe me mësuesin. U ngrejmë rrogën mjekëve të specializuar. Po pse mësuesit çaja? Si janë mësuesit të specializuar? Po ku dallon një mjek nga mua, për shkak po pa marr veten time jashtë modestisë? Ku dallon? Që ka bërë 6 vjet e ka bërë specializim, po, po dhe unë 4 vjet shkollë kam bërë. Të lartë kam bërë 2 vjet, masë 3 vjet doktoratur. Pse duhet marrë ai 500 mijë lekë më shumë? A mund të më shpjegoj? Dhe në fund të fundit, atë e kam bërë unë. Kur them unë, po them mësuesit. Nga banka të shkollës. Nuk mund të marri më shumë produkti se sa ai që e prodhon. Si mund të marrësh ti më shumë se sa? Pra do të ishte e drejtë për shkakun që një pedagog mjekësie që e ka bërë kirurg shumë të mirë këtë, të marri dy herë më pak se nxënësi vetë, pse se vetëm është kirurg. Plus që çmerr kirurgu në anë të tjera, se ne i dimë këto. Që mos të fshihemi tani, se mjekësia falas na ka lënë shëndet me kohë me vakt, paguajmë neve. Atje, përveç kryeministit që s'paguan gjë, i vënë 7 veta për një operacion shumë të thjeshtë. Por neve, që të bëjmë një mësues të mirë, ta harrojmë se e bëjmë vetëm me pagën. Ta harrojmë të punë. Dhe që nuk e dimë sa është. Pra, ju po më thoni që jo se nuk është e mirë pritur rritja e pagave, se kushdo do të ketë disa para më shumë në portofol për shpenzimet, situata është e vështirë, e dinë se çfarë po ndodh me çmimin, me dinë vështirësitë e mësuesve, dhe lodhjen që kanë. Por ajo që po kërkojmë, besoj dhe që unë po kuptoj, është që duhet, le të themi, të hapet për diskutim dhe të kristalizohet në kuadrin e meritokracisë, si do të jetë, kush janë kategoritë, si do të vlerësohen. Mendoni se është bërë konsultuar apo është nxituar, për çfarë qëllimesh? Ku konsultohet njëri? Për fushatë elektorale, për çfarë qëllimesh? A e kupton ju vetë tha? Edhe na ministra e financave e dëgjova. Pra thjesht fare, që t'ja themi njerëzve më hapur. Ky e ka thënë nën kuptimin është o njerëz, edhe mësuesit u varfëruan dhe unë tani po mundohem t'i nxjerr pak nga varfëria. Pra, shkurt të ushqen me bukë. Kjo është. Mësuesit të hanë bukë. Tani pyetja ime se për ju, se unë se kam dëgjuar, dëgjove gjë për edukatorët e kopshit ditë në një rritje? Se unë s'dëgjova gjë. Pra, edukatorët e kopshit. Të presim se mos e ka në një fazë tjetër, se po na vinë me faza këto rritjet. Sepse, mos haroni, jo, për shiko, se është fyse dhe denigruse. Një sanitare për cilën kam shumë respekt, po nuk kam si përgjegjësia, për vetëm lanë e fshin. Merë 20.000 lekë, si pas qeverisë gjithmonë. Ta besojmë atë që thotë qeveria, 20.000 lekë. Por mos harrojmë që një edukatore merë po kaq lekë. Që kanë nën përgjegjësi fëmijën tonë, kam mbaruar shkollë të mesme, kam mbaruar 3 vjet bachelor, është specializuar dhe kanë në dorë jetën e fëmijëve tanë. Nuk kam më të rëndësishëm se arsimi parashkollor dhe arsimi fillor. Sepse dëgjova dhe kryeministri që tha, këtyre të gjimnazit tha, do të shkoj rroga 1.700.000. Or zotri, në qofë se nuk e kemë mësuar mësoje, se ndoshta nuk e ka ushtruar kur profesorin e ti si mësus vizatimi. Një njeri, pra një nxënës, të gjithë e dim, apo një fëmi, i cili nuk trajtohet, nuk i zburojnë aftësitë e ti, për 12, për më falni, për 9 vjetë, plus edhe arsimi parashkollor, harroje se në shkollë të mesme pas 16 vjeçë ai do bëjë një gjë të madhe. Mësuesi arsimit të mesëm vetëm sa e vesh dhe e plotëson dhe si thuash të gjithë dijet e tij me një kostum më të mirë, më të mbrojtur të dijeve dhe e përgatit atë për jetën ose për shkollën e lartë. Por për ta përgatitur atë dhe për të bajtur në shkollë të mesme është merita e këtyre që ju përmënda më la. Dhe mësuesit e arsimit parashkollor nuk përmënda e fare. Madje, po të dini ju, mësuesit e arsimit parashkollor marrin 3.000 lekë më pak, si pas vendimit të qeveris në pagën e grupin që kanë.
Pra e kanë 11.000 lek apo 110.000 lek, ndërkohë që tjerët e kanë 120.000 lek dhe janë po me shkollë lartë dhe këta. Pra këto janë probleme që duhet diskutuar. Pasaj duhet diskutuar mjetet didaktike, pasaj duhet diskutuar ushqimin nxënësve, pasaj duhet diskutuar transporti mësuesve i cili nuk paguhet, pasaj duhet diskutuar diferencimi i mësuesve në bazë të performancës së tyre, pasaj bonuset që duhet të marrin me qëllim që ne ta kemi arsimin vërtet një prioritet. Po me 3% që nuk e arrim dot të prodhimit të përgjithshëm bruto, vështirë se kemi prioritet. Ne mund të presim para sot për të dhënë mësuesve nesër që të na votojnë dhe të kemi ambar votash. Po ju a përmenda dhe ju a rrithem dhe njëherë, cilësi në arsim dhe mësues më të mirë ne nuk do fitojmë me këto mënyra që po shohim si trajtohet mësuesi dhe mësimdhënia në Shqipëri. O universitetet, me që se i prekëm kështu dhe ju mësollot një lojë kategorizimin e drejt. O universitetet, po dhe universitetet është tjetër problem. Për shembull, ju mbajat mend juve se kemi diskutuar. Çfarë thanë sindikata? Thanë 20% këtë vit, 30% vitin tjetër. Ju kujtohet? Ky ju tur sindikatave i tha, jeni të shikut, jeni të shitur, jeni me këtë, jeni me atë. Tani ky i bëri vetë kaç përqind. Tani pyetja ime është, pse propozimi i sindikatave nuk u pranua dhe propozimi i kryeministrit është më i mirë? Që është me të njëjtat shifra. Pse? Çka ndodhur? Çfarë ndodhi? Po kalkulimi i financave ndoshta. Kush? Kalkulimi i financave, mundësia nga buxheti 20%. E, po gjithmonë, e di unë, edhe kryeministri atëherë kështu thoshte. Kam këtë thoshte gjirokastitë, po ndonjëherë na jep lek. Tash qeverisja nuk bëhet me shaka. Qeverisja ka përgjegjësi. Ai, të ulemi të tregojmë çik të përgjegjëshëm. Mi që kërkojmë falje, mi që kemi transparencë, mi që japim vllogari. Po tash ti, mos na bëni për budallë. E mori burin e botës, profesor, e bëri cop-cop. Atje, dhe tani tha, jo tha, sepse që ndodhë, këtu ka harë një kohë, dhe une kam bindje personale, këtë, që kryeministri bën gjithë shka që ne t'ja kemi përfalendrit vetë ma di. Pra ka harë një kohë, një soj si më falë që po e them, më falë që po e them, do pëthëm, është e vështirë kjo që po e them, po këshu është. Njësoj si diktatura, tja kishe e përnderë o kryetarit kooperativës, o kryetarit komitetit. Se për të tjere zbëjnë. Pra po të vëzhre, kjo i ditë gjitha. Kjo i shkone dhe thotë, ti do marrësh kaqë në kryeministri, shkone në një kopës ti merë kaqë, shkone një shkollë ti merë kaqë, kjo rrugat bëhet shu, kjo bëhet ashtu, nuk bëhet shu. Ka institucione për këto punë. Ka atë që thatë ju konsultim. Pyetja ime është, është konsultuar me sindikatat që përpara se të bëjë këto rritje? Është konsultuar me këshillin kombëtar të arsimit pronësor? Është konsultuar me këshillin e arsimit të lartë? Së konsultohet njën. Se janë profesora, janë mësusa. Janë njërës edhe institucione që i ka zgjedhur vetë me ligjë. Dhe pasaj të thotë, shiko, pas një bilet të dalin ata të thonë, që pas konsultimin me kryeministrin, u vendosë dhe uarit të bjen të akord për këtë punë. Ne jemi një vënd demokratik, nuk jemi një vënd autokratik. Ku vendimet i meri pari dhe të tjere thonë shqyqyrë që të kemi. Ja, ne jemi një vënd demokratik. Dhe në një vënd demokratik shpegohen gjërat. Pra, neve zotri një mësus, ju lam në varfëri të plot, sepse me nduam sa më të varfër të ishit, më mirë do ishe cilësia e mësimdhënis. Pa, thuaj trosh gjërat. Pse ish mange? Se këri të rogën. Edhe në 2017, në këshu tha, 20% do vit 10%, ku është? Ku ishte? Jo po më zuri tërmeti, së më zuri tërmeti. Tërmeti dhe pandemija, zonë pas 3 vjetës. Së kështë i bidhje fare. Me këtë. Të tira, do thëtë, të tira justifikime mund të nxjeri kushdo. Pedagogët ta njënë më të keqë paguarit në rajon. Më të keqë paguarit. Në Kosovë po e po njënë. Po në gjithë rajonin. Dhe së mund t'i thua ashti pedagogët që nxjerin nga lekte tua, sa të doni. Qërkjë? Edhe tani këshu o tha, kaq përqind, kaq nga burimet e tyre, cilat burime? Kja për për e them unë, hapëm, se këtu se thot njëri, dhe fshie. Universiteti i Gjirokastës i kanë ngritur rroga? Në basë të vendimit të mërpashë? Universiteti i Arteve i kanë ngritur rroga? Jo. Se s'kanë mundësi financiare fare, si në mos këj i fumit. Sepse është një universitet që ka një kosa shumë lartë të studenti. Universiteti Vlorës se ka rritur, sepse s'ka para që të arisi.
pak universitetet janë qerisi. Universitetet rethe po asfiksohet. Po asfiksohet. Do mbahen vetëm me mjekësin dhe infermierin, sa ko të rëkoj Gjermania fuqi punëtore. Kur Gjermania të pushoj, pushojnë dhe universitetet. S'kemi. Zdo thotë rritje pake, do të kemi më shumë të rinë që të shkojnë për mësusi. Kjo është qështje. Ne s'kemi për letërsi Shqipe në Tiranë, por ne ikim studentët. S'kemi studentë letërsi Shqipe në Tiranë, kështu të da mbrojmë gjuhën eve, gjuhën Shqipe. Do bëjmë fjalorin e madhë me Kosovën. Kush do ta lexoj? Do kemi njerëz janë do jenë analfabet nesër. Kush do t'ju mësoj nxënësve? S'ka më. Shikoni ne deri dje flistim që s'kishim staf, s'kishim pedagog, përsa sot kemi dhe një fenomen tjetër që po e përmendin nuk ka as nxënës si pasojë asaj se çfarë ka ndodhur. Për 5-10 vitet e ashme ne do kemi papunësi intelektuale në Shqipëri. Ata që janë në prag pensioni po fërkojnë duar, thonë shqyqy që dolëm. Ma aq pak pension edhe miru pafshim. Të tjere do e në krizë. Ky është problemi shumë i madh. Her pas here. Dhe mos harroni një gjë që sa vete, po të shikoni në televizionet e në gjithçka, po bastardohet në mënyrë të atillë gjua shqipe, po flitet në mënyrën më të keqe të mundshme dhe nuk ka njeri. Mos harroni që edukimi jon ka marrë fund. Shikoni me kujdes valën e kriminalitetit ndër të rinj, vetëm javët e fundit. Që u kanë marrë dhe jetën të rinjve. Të rinj me armë në brezë, me drogë, me leva, me gjithçka. Dhe kjo do thotë që sistemi jon i edukimit çalon dhe çalon në rënd. Dhe këtë nuk e bën as rritja e pagave, as përcaktimi, as shkollat model në Tiranë, as lajla lulet e fasadave. Duhet të hyrë dhe duhet bërë një debat i gjerë kombëtar. Koha ka kaluar, e kam thënë disa herë, dhe kjo nuk është ndonjë shpikje, që po them, nuk është se me atë debat ne do t'i japim fund gjërave, po hajtë i themi gjërat ashtu siç janë dhe të vëmë gishtin mbi plagë. Dhe jo të mbulojmë çdo gjë se një ditë do të na shpërthejnë në mënyrë të tillë ku do infektohemi që të gjithë. Në ditë, të pyese për diçka tjetër që është aktuale e prekshme, por që ne kemi diskutuar, bijem dakord që mund të jetë edhe fenomen ndër vite. Nisur nga një rast i pak ditëve më parë, ku një mësues fizikulturë në Peqin luan të rolin e një sekse dhe shiste diplomat false për nxënësit e shkollave të mesme. Pra për një shkollë, kishim gati 3.000 euro, u zbulua si skandal, pra këtë kategori të ndryshme të cilët donin diploma deri tek të burgosurit, por për te i këti rasti, kam përshtypjen se kjo është një çështje që është me thellë se kaq dënohen, janë falsifikime, por besoj se kemi të bëjmë një numër shumë të lartë paktën nga eksperienca, ju mund të ma vërtetoni, unë po shfrytëzoj për të cilët paktën atë çfarë unë di dhe kam konstatuar, se nuk është një rast fenomen, kam përshtypjen se ka ekzistuar prej vitesh dhe nëse do të hapeshin dosjet e shumë individëve që janë pra dosjet në punë, jo ato dosjet e famshme, mund kemi fenomene tila. Nuk e di si e shem? Qëfar si e një gjithë tila? Ka pasur, shiko, ndër vite ato që thatë ju ka qenë, por ndër vite shteti ka qenë serios. Këtë seriositet për fatke që ka humbur. Unë baj mënd për shumë që në vitin 92-96 ka pasur një kontrol në ato kushte, me atë shtetë që ishte, në fillimet e veta, ka pas një kontrol, sidomos kjo u bë masive në policinë e shtetit, që kërkoj e shkollë e mesme, dhe ka pas një kontrol në institucionet, në atë kohë. Ajë se kanë mundur, kanë zjerë. Edhe në kohën që në Ministrit e Arsimit, edhe më mbrapa, që në vitet 2000, ka pas një kontrol të ashpër në anë e Ministrit e Arsimit, inspektoriatit, të ashpër, do më thëmë, korekt, strikt, që merej me këto punë. Dhe sigurisht që janë gjetë dhe janë dënua. Edhe në kohën që unë kam qenë në Ministrit e Arsimit, janë gjetë dhe janë dënuar njerës që jepnin diploma falso, ose e thënë ndryshe, tentonin që të të shonin në Ministri, unë kam qenë në sektorin që cikloja diploma, dhe kemi nxorë dhe një udhëzim të ri, dhe një urdhë të ri të Ministrit të Arsimit, i cili kalon dhe në disa diploma, në disa dua, në mënyrë që të ishte e pa mundur dhe kontrolit të ishte i shumë fisht, sot ka humbur kjo, dhe ne kemi shumë të thjesht.
Çdo thotë që e kemi shumë të thjesht. Ne mund të shkojmë të marrim të gjitha librat e AMSA-ve dhe regjistrat e AMSA-ve dhe të numrit të regjistrit dhe të kronologjit. Sa nxënës kanë përfunduar, pse e them e kemi të thjesht? Se ne kemi në database që prej vitit 2006 për shembull, ne kemi në që prej vitit 2005-2006, kemi në database të gjithë tek AQSH-ja, tek QSH-ja, ndjes. Te qendra e shërbimeve arsimore, kemi të gjithë ata që kanë mbaruar 9 vjeçaren dhe të gjithë ata që kanë mbaruar që kanë qenë në provim në klasën e 12. Kush ka kaluar dhe kush ka ngelur? Është fare thjesht. Dhe gjendet, nëse për shembull po themi Ndriçi Bekmeti pretendon se do të marrë një diplomë në vitin 2008, është shumë e thjeshtë. Ti thuash, ky zotria ka bërë provime të 9 vjeçares apo të mesmes? Jo. Diploma është falso. S'ka nevojë të shkosh më tutje. Ne kështu i pëndodhonim. Për shumë, pas vitit 2006, ne bënim këtë kontrol. Nësa para vitit 2006, i referoheshim arkivave. Pra, ku dorëzoheshin diplomat. Pra, është shumë e thjesht për ta gjendur. Po kjo, mos harroni një gjë që kjo ka një pra pavit mbrojse. Se nuk jam bërë njeri u që të prodhoj diploma kështu, pa e mbrojtur njeri. Nuk është ka që e thjesht. I mendoni si grup? Po, tjetër, shiko, jo vetëm se çështja e grupit, çështja e pushtetit. Dikush e ka mbrojtur dhe dikush të mbron. Do të thonë, ona ZVA-ja, ona DRAP-i, se s'ka mundësi. Nuk është kaq e thjeshtë. Si do më teket mua tani mësues që të bëj diploma? Si i bëj? Si i prodhoj unë diploma? Kush? Sepse unë duhet marr një numër AMSA, duhet marr një numër regjistri. Duhet të shkoj. Po, çështja e një mësuesi sekser. Modalitetet, po jo, mos s'është kjo tani, ne gjithmonë kapim të fundit. Ne kapim të fundit gjithmonë, kjo është në zakonin ton. Peshkun e madh se kemi parë hala. Do të thënë, shumë herë shpolu për peshkun e vogël na ka ikur. Jemi në ndjekje. Plaku te Hemingway e kapi, ne se kemi kap akoma. Nuk mundet të. Se s'është kjo, nuk është shumë e thjeshtë. Ja po si e mendoni ju? Ja un, prodhoj dot unë një diplomë të shkollës lartë? Si? Si e prodhoj? Ma thonë, nuk kam as makineria stampa në shpi. Po s'kam unë as makineria stampa në shpi, si bëj. Mua më duhet vula. Kush e merë vullën? Kush e merë vullën? Kush e dhe vullën? Pasaj, tek ne ka një problem shumë ma. Që se kemi bë, që në atë kohë. Mbaj mëndu në 2010 na u propozua regjistri kombëtari i drejtorëve të shkollës. Po ta kishe këtë regjistrë sot, ishe shumë e thjeshtë. Do thoshe, ore, kush ka qënë? Në drejtor, ka qenë Ndriçim Bekmeti apo X-i në vitin që ka dhënë. Pra, ka shumë element që ti e kontrollon diplomën. Kjo që ju thash unë, a ka marrë pjesë në provime? Dhe në çvit ka marrë dhe kur i ka marrë? E dyta, kush ka qenë drejtor? Ka qenë Ndriçim Bekmeti. Në momentin që nuk është firma e Ndriçim Bekmetit, s'është më. Do thoni ju, e falsifikon. Le ta falsifikoj. Po ka të depozituar. Pse? Se unë kujtoj, ju thash, kam punuar në një sektor që siglonim për jashtë shtetit dëftesat. Dhe ne çfarë bënim? Ne minim të depozituar me shkrim dore dhe të digitalizuar firmën e drejtorit të ZVA-s. Dhe në momentin që ne konstatonim që nuk ishte vula dhe firma e drejtorit të ZVA-s, dëftesa ishte falso. Pik. Ka që thjeshtësh. Pra ka një sër elementësh, po ne me këto nuk merremi. Arsimi nuk merret me këto. Ne merremi çfarë do të bëjmë ndonjë nisp të re që të harrojnë ato të vjetrat, çfarë do bëjmë ne me smipin, si ta lodhim mësuesin, çfarë do bëjmë ne që të duket shkolla më e bukur, si do mbjellim ca lule, si këtu tek shkolla që ka mungtu afër. Sollën ca goma, i ngjyen me bojra tani para 10 ditëve, u hodhën dhe edhe ca lule dhe ikën. Nuk bëhet shkolla kështu. Nuk bëhet me këto. Arsimi është gjë shumë serioze. Sepse po na marrin më qartë, po na dalin analfabet funksional dhe po na dalin funksionar pa arsim. Po të hapësh atë që thatë juve, unë jam i sigur që 10% apo 20% e administratës del pa diploma. Sa? E administratës pa diploma? Po. Pa diploma, shkollës së mesme, po. Të lartën duhet ta kenë marrë, të mesme jo. E kuptova. Të mesme jo. Të siguroj unë, sepse para një vitin, në gjohë se kujtoja 2 vjetësh, u kap në kamës mësuse, me pa shkollë të mesme, dhe me shkollë të lartë. Në Dibër kishte drejtoria shkollës së mesme me shkollë të mesme.
E kuptoj. Që tashti kjo është mëse e qartë. Po që ne na mungon institucionet. Edhe inspektoriati që e kishim që u përpoqëm ta bënim jashtë ministrisë, u investuam dhe me ekspert francez, e morën e futën brenda gjirit të ministrisë. Edhe nuk dihet ku është. Kështu që për fat keq ne kemi dështuar. Sigurisht që ka shumë për të folur, po unë preferoj ta mbyll me këtë sepse duat i vëpikën këtu për shkak të rëndësisë. Në fakt që ka dhe të asaj që ju thatë që nuk bëhet fjalë për një mësues fizikulture, po për një strukturë për cilën ne do të presim që të ketë hetime dhe të zbardhet, sikur se pa diskutim, do donim nuk që do të zbardhet, kush është e sigur. E beson. Nuk zbardhet. Do të haj ai mirë atje dhe kaq. Kush është zbardhur? Ku zgjat përgjegjësia? Vjen keq tashi. Ktu kanë, më fani, këtu kanë humbur jetën për fat keq nxënës. Kush ka mbajtur përgjegjësinë? Kush ka mbajtur? Tani e dini shprehni. Kështu ndodhe në Amerikë, s'kemi çfarë bëjmë filma. Atë e mbyllim në Sabi. Për fat keq. Faleminderit. Unë edhe një gëzuar. Gëzuar dhe ju. Qoftë një ditë e reflektimit për të gjithë shqiptarët dhe do Zoti përparojmë pak më mirë se ç'jemi tani. Faleminderit. Ishte kënaqësi komunikimi me ju. Ju falenderoj dhe juve.